Falenderojmë Allahun xhaleshanu krijuesin e gjithësisë. Përshëndetje, salavatet, selamet ja dërgojmë në dashurit të Allahut dhe të dashurit të Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar xhamat, në të vërtetë koha në cilën jemi të jetuar sot është kohë e vështirë për shumë gjëra dhe shumë aspekte, por sidomos është e vështirë për ata të cilët jetojnë ndershëm dhe në llojin e dytë shumë e volitshme dhe e përshtatshme, sidomos në vendin tonë, për ata të cilët dojnë me një lloj tjetër, e është e lehtë për shkak se përmes montazhave të ndryshme e bujë njërin që afumora jo vetvetja si mëne. Ka njerëz që janë shkatë për me përgatit akuzat ndryshme, bujnë do të thotë sekuenca edhe në gjendje për tonë me të habit mëra ka a mund me ndodhë për këti njerit me arë kjo apo si mundet. E që ata që kanë dëshirë që me një lloj tjetër edhe posedojnë mjete, ju shkon fjala, kanë rrjete, kanë media, edhe njëllosin derin e tjerë, ose po shprejna ma popullorqë, qyrin me aqit faqen e zezë diku. Edhe aqisë. Është më të vërtet problem që pastaj me zbardh ata. Mirë po edhe në momentin kur zbardhen, pa fajësia e tina, e shohin që të njëjtat media, njëjtit njerëz, nuk folin, edhe që është edukator, është karakter edhe i gazetarisë, që me dalë edhe me thonë që valla ka gabim, ose tash du që filan personi, sikur që kemi posë rast të hoxhallarme, i pas në akuzu pa drejt, nuk i japin këto lajme për zbardhjen e rastit. Ndërsa kur është momenti për me gjujt, me një lloj, bëhen së bashku gjithë. Edhe shohin për akuzave të më ndryshme. Edhe çuditshme që po krijojnë këto një grup i madh, me disa nuk i presin, ushqehen me to. Ushqehen me këtu. Edhe i bojnë debat për diqë. Edhe i besojnë. Kjo ka ndodhë, prapë po e përsëris. Ku ndodhë i rasti hoxhallarëve të nderuar, i gjojshë që edhe prej muslimanëve xhamia të shumë. Ka diçka. Do të kanë arritë në gjendje që ata që s'kan turp, s'kan marrë, s'kan kur farë bagazhit të edukatës, si në aspektin familjar, prej rrojës që e kanë, si në aspektin e avancimit në pozitën që janë, edhe i tili e bjen gjendje muslimonën me dyshut e muslimonën. Kjo është rezultat që na nuk i dim rregullat e fesë. Kjo është rezultat që na kemë me dhonë llogari para Zotit. Se realisht këta njerëz që bojnë si vepra që njëllosin karakterit njerëzve pa bazë, pa fakte dhe argumente, Islami e ka ligjin ndryshëm. Ai që shpik pa fakte, pa dëshmi, me Islam duhet me adhon 80 goditje. Plus asaj Allah xhaleshonu u thot, tillve etiketoni dhe të kanë në gjitë në që këta janë të pabesueshëm. Për këtyne mos pranoni lajme, qoftë ai individ, qoftë ai grup, ose media. Ky nuk meriton më me marrë lajmë për tira, se është i pabesueshëm. Ky akuzon pa bazë. Ndërsa për neve që ushqehum me to, edhe që i klasojmë të tjerë dhe i zmadhojmë, Allahu xhaleshonu kur ka folë për shpifjen që ka bëu grys pejgamberit alayhis salam, që ka pasur edhe mesin e muslimanëve dhe burra të mirë që kanë rënë këtë sprovë, kanë folë. Allahu xhaleshonu ja u tërheq vërejtën.
Deri sa u bue madhe, këtë shteti e hupi kontrolin. Sa është rrezikshme shpirti. Allah Gjeshone kër e zbriti ajetin që e pastroi nonën e besimtarve prej asoj akuzet pa bazë për njeri të prisht. Allah pja u të regë vrejtjen besimtarve, për thët ja u të regë zoti vrejtjen, mos ka bani mo këthy mo si punë. Kur keni ndëgju, as kam jatu mi më shirë vesht, me thonë, une nuk e di s'kom bazë, s'kom argument me folë, po me nëzi se ke prit me përhap, me shpënda, me thonë, po vëlla e bon kjo. Me rrujt gjuën, për këtë qashtje, kër e akuzun Aishën, mesin e muslimanve që e kanë diskutu këtë mesele, u kanë edhe Ebu Ejub el Ansari, një për shokëve të dalun pejgamberit e sa me grujen vetë, dhe po bujnë la, që ata mërë me një pra, mundet me bu filonja këto. Bisit, që që ati thëtë burë i grujës, tha, oj gru, mos e beso diqka që asë i kështë besu për veti. Mos e beso diqka që asë i kështë besu për veti. Kur dikush të akuzon për bazë, jenë gjendë i shdërgjohë me dhonë për me pasru veti. S'ki qef me besu ato tjerë, e mas po këti vetja jute nuk e besëm. Menoj edhe për tjetër qështë. Allah në Kur'an, surën Hujurat, po thëtë, ja ju ledhine amen ishtenibu këthirën minë të dhanë, inë në ba'da të dhanë i ithë, o ju që keni besu. S'pju drejtojt muslimanve, po besimtarve, aty në cilët janë hakikat, ru një mendimit para gjukimit, mendimit keq, se me të vërtet disa para gjukime janë me katë gjuna, vële e të gjësësu. Që po thëtë Allah, po thëtë mos shpiononi, mos fulumtoni për mja u gjithë metat tjerë. Do njerëz i gjonë që të metat e tyne ju kanë dalë hatës, ashiqarë. Që thëjmë si popull e përdorim si shpetëm edhe arushat male kanë marrë vesh për të metat e tina, edhe bëhet si kur nuk ishe. Të metat e tjerëve me qiri i lytë një pa. Të metat e tjerëve qyrë detajet mja u din për mja u përha. E Allah i po thëtë mos fulumtoni këtë kur, mos shpiononi. Wala jekë të ba'duk në ba'du. Edhe mos e përgojoni njoni tjetërin. Mos e përgojoni njoni tjetërin. Për thëtë njoni, kur për folë pejgamberi shumë dhe rrezikun e përgojimit, me bajt fjallë. Tha, qëka është përgojimi? Tha, përgojimi është mja përmen vlohë tënë kur së është prezent, diçka që se pëlqenaj me një atë lavë. Se pëlqen me një. Edhe ti folë, në shoshni, në familje, folë për ato. A i s'ko qëtë me një, po ti ja përmen. Për thëtë njoni ojë dërgu me Allah, se në di mu arstu në bazën asaj që për nësë pjanë gjësëm, e ka bërë. Për thëtë ojë dërgu me Allah, po nëse e ka, po nuk jem të janë gjithë. Po tha që ajo është përgojim. Kur e ka edhe folë, ja përhapë, tha që ajo është përgojim. Tha nëse se ka rreziku, tha ajo është shpifje. Nëse nuk e ka, tha ajo është shpifje. Po thëtë Allah, vazhdim të ajeti që le gjumë. Mos shpiononi, mos e përgojoni njëri tjetër. Tha, do të dikush prej juve me hangër mishën e Allahut vetë të koni dekën. Çfarë shembull Allah ka pru? Me hangër mishën e Allahut, i det, a e kështë hangër mishën e Allahut? E u rejnë, tha Zoti këto. Tut një Zoti, të Allah. Tut një Zoti që ka një të bujë. Tut një Zoti që ka një të përhapë. Tut një Zoti që ka një të besu. Edhe pe kujt për merë një lojnë. Ishë një herë shumë me pejgamber, sa më të nëtë me pejgamber, edhe njëre keqe, shumë e ranë. Po thëtë pejgamber, arisë ranë, tha e dini shka është kjo erë. Tha kjo është era e ati tha që e përgojën vlonë e vetë. Kër në gjithë pejgamber, sa në miraq, i po një grupë i njerëzve që u delëshin, me gishtat hekur, të e qy ftyren e vetëve dhe gjykësi. Tha o Gjibril, qa puna tyre? Tha këta janë ata, halep, kërë denimi pak, në bërza, halep a shku, në ditë gjykimit në gjenem, Allah në rujë. Tha qka puna tyre? Tha këta janë ata, tha që
e kanë marrë në përgoj nderin e njerëzve. E kanë marrë në përgoj nderin e njerëzve. Pe gjanave që ky Islam ka ardhur dhe i ka garantuar është edhe nderi i insanit. Nuk ka hije mja një lloj nderin pa kur baze. Po edhe në paq bazë, edhe në paq argument, ky Islam në nxit për me mbulu. Ka thonë pejgamberi sa kush janë mbulon vllajt vet, një tmerr, Allahu nesër janë mbulon atina. Po shumë e thjeshtë, matematik, nuk don logjik të rëndë kjo. Ndash mos me ti përmend dikush të metat tua, bon shkaftar ti që m'ja mbulu tjetër. Jo m'ja u përhap, jo me kona i muhabet që ti knaqesh në atë muhabet. Edhe disa gëlem nëse s'ka me marrë për guje, s'ka me folë. Shkoj njëri te një dietar dhe tha filani tha ka folë për ty kështu. Kanë zot po përgojën fjalë. Llafe, pi thot tha ti i bune 3 gjinare. Gjinari parë tha më shtime me urrejt atë vëlla. Pse më kallzove? E dyta tha ma prishë zemrën, më ngarkove zemrën. Më shtime me menu keq, s'po më lënë rahat tash. Edhe treta tha, te unë e ki minus tha. Ti tha për mu je njëri që bon fjalë. Ti kur bon për mu, bon edhe për tjetër. Pështa Hasan al-Basriu ka thonë, dije që ai që të bjen llafe për dikonin fol për dikon, dije që edhe për ty ka me fol dikon tjetër. Një prej njerëzve, Sufjan ibn Husejnit, kur i ka shku një njeri, edhe pi fol, që ishte po qënë llafe, filani kështu, tha Allah, bëm ish pak mu qëtësu, bëm e prit pak. Tha, a i ke luftu, tha Romak në atë kohë, që janë konë, do të kundër muslimanëve. A i ke marrë për goja ata, e marrë me ta, tha ju. Tha Persian, tha jo si ku marrë. Tha i pas kenon armisht, këta pja u drejtë e atyre që pja akuzojnë muslimanë. Të e logarit vetën muslimanë. Tha, të pas kam shtu armisht, tha po mirë është me muslimanë. I pas kenon rahat armisht, e spelan rahat vlonë muslimanë. Thët pejgamberi a.s. Po thët pe islamit mirë të rodë, për me di që jo muslimani mirë, e shë që punë të tjera nuk i interesojnë. Punë të hakut si interesojnë. Bire njënë të djetarë ka thonë, lëmë ai që të metat e veta, e që gjithë se cili për neve kemë të metat. Alhamdulillah që Zotis në i ka shtu. I lëmë ai që të metat e veta e kanë angazhu, si kanë lëmë vakë për metat e tjera. Inshallah Allah në bëmë për ati dhe cilë. Munohëm që të metat e tjera në mbulu. Që Allah nëse në ditë gjykimit me në mbulu të metat tona. Po edhe nëse ka fakte, mos t'ju dojnë knatësia atyne, cilë të metat, marë, turpsi, i kanë shumë të dhe çdo ditë i kanë. Mirë po për ta nuk i gjojmë as gazetarë, nuk i gjojmë as media, nuk i gjojmë as njerëzit në pozitë që quhen edhe bojnë apel publik, në të mirën me rastin. Po mundohen me mshirën kush se vëllah ata. Fakte, dëshmi e video. Edhe i kanë heshtë. Po ty si musliman këqyrin shambullin që e ki me ta shdu. Këqyrin ty që ato që ti e ki shambull me ta rëdzu, edhe ti me met pa kiblen. është e jotja, e pranon as e pranon. E kulu qabli hadha wastaghfirullahi wa lakum wastaghfiruhu innahu